Skeleti i burit është dukur në vitin 1997, gjendet me Google Earth. Mbetjet e skeletit të një burit është dukur 22 vite më parë, janë zbuluar në një pellg në Florida. Mbetjet e William Mold u gjetën brenda automjetit të tij të zhytur në ujë, afër Palm Beach. Makina u zbulua nga Google Earth, nga menaxheri i planifikimit të banesave të The Grand Isles. Policia tha se ai u raportua i zhdukur në vitin 1997 dhe trupi i tij nuk u gjet kur. Trupi i tij u gjet ende brenda makinës së tij që ishte zhytur në pellgun afër projektit të banesave. Policia tha se mjeti ishte i gëlqerizuar, gjë që tregon që ka qëndruar në ujë për një kohë të konsiderueshme. Policia tërhoqi makinën nga pellgu vetëm për të zbuluar mbetjet skeletore brenda. Automjeti dhe mbetjet u dërguan hetuesve për bërjen e autopsisë. Mold u largua nga një klub nate mbrëmjen e 7 nëntorit në vitin 1997, rreth orës 11:00. Ai raportohet se nuk ishte i dehur dhe iku dhe u largua vetëm me automjetin e tij. Mold telefonoi të dashurën e tij nga bari rreth orës 21:30 për të thënë që së shpejti do të ishte në shtëpi. Ky ka qenë edhe kontakti i fundit që ajo ka patur me të.